politike e cila ka të bëj me sensibilizimin. Njerëzit ndoshta jo të gjithë e duan Monika Kryemadhin, jo të gjithë e adhurojnë Monika Kryemadhin, jo të gjithë e bashkëpunojnë me Monika Kryemadhin. Nuk kam pas ndonjëherë objektiv as për të drejtuar Partinë e Lirisë, as Lëvizjen Socialiste për Integrim, në atë kohë. Këtë jemi sinqertë, në gjithë jetën time kam pas dëshirë të shërbej me devotshmëri Ilir Metës si politikan dhe të shërbej në familjen time si në si bashkëshorte edhe si mike. Sigurisht që situatat politike kanë lejuar që her pas here të përballemi me vështirësitë. Në biologji, se unë kam bërë për biokimi, janë disa butak të cilët për të shumëfishuar luftojnë kush do tjetë babaj dhe nëna. Do thoni ju kush është fituesi. Gjithë që më thonë është nëna fituesi, ja nuk është nëna fituesi. Gjithë më fituesi është babaj. Dhe nëna është ajo që më banë fëmijën, kalon gjithë periudën e saj, cfilitet për të sjellë në jetë fëmijët e saj, dhe bëhet target i grabiqarëve, sepse në fundit është ajo që lufton. Me gjitha të, nuk më vjen absolutisht keq që unë isha humse dhe nëna, por kjo nuk do të thot që duke qenë humse dhe nëna, jam edhe e dorzuar, për kundrazi. Nëse kisha ndërmend, mos merresha më me politikë, ndoshta vetë këta më rikthyer në politikë, jo për të qenë pjesë e strukturave politike të një partije politike, po për të qenë pjesë e sensibilizimit të opinionit publik, sepse ju dini shumë mirë çfarë u bë me Elton Qynën apo me gazetarë të tjerë, kur Spaku i terrorizoi se kishin nxjerrë sekretin hetimor. Dhe kush ishte sekreti hetimor? Mesazhet kërcënuese të banditëve dhe shitja e informacionit nga strukturat e Spakut vet për bandat. Ndërkohë që Spaku nxjerr sekretin hetimor tonin në konferencë shtypi. Që jam e bindur që është shkruar në zyrën e Endri Fugës. Jam shumë kurioze ta di a do të nxjerrin ato mesazhet që kam unë me Endri Fugën, me Edi Ramën, me Sajmir Tahiri, me Tauland Ballën, me Mimi Kodelin, me Milena Ariton, me gjithë tjerët, se unë atë kohë me thënë drejtën dashuri me ministrat e PS-s kam pas, se me ministrat e LSI-s kam qenë në konflikt të hapur. Kështu që kjo është betejë e cila do ketë kohën e vetë, sigurisht që ne do kemi dhe komunikime tjera, sepse do studiojmë dosje, do njihemi, do përballemi në seancat gjyqësore, do paraqitemi në institucione, do ndjekim përsëri çështjen e inceneratorëve dhe do t'ju vazhdoj t'ju bëj letra se çfarë po bëj me ndërtimin pa leje 15 hektar dhëra. Kush janë ata që i kanë depozituar dherat dhe ku janë përkthyer 400 milion euro në apartamente dhe kush janë përfituesit e apartamenteve? Dhe kush janë përfituesit e parave që kanë shitur apartamentet dhe janë përdorur për blerjen e zgjedhjeve në 2021-shin? Edhe a do përdoret përsëri dherat për blerjen e votave në 2025-a? A do përdoret përsëri Erion Veliaj and Company për blerjen e votave në 2025-a? Kjo është betejë e imja. Pastaj nuk më duam ta mbyllim gojën. S'ka. Do ta lejmë një trashëgimtar prapë që ta vazhdoj këtë punë. Po do. Zemre mali, kur keni komunikuar me